po diskutohen tani. Megjithatë, në Mosgaboj, edhe me gjithë këto akuza, populariteti më saktë mbështetja brenda republikanëve Donald Trump është e lartë. Po e drejtë, madje një sondazh i fundit që u bë, më thon sot duke dolën përfundimet e këtij sondazhi, thon se 69% e tyre nuk e besojnë këto akuza dhe e mbështesin republikanëve dhe e mbështesin Donald Trump. Po një njerëzit janë të ndarë me të atyre që janë për krasit e ti dhe që gjithmonë kanë thënë se kjo është një gjuhëti shtrigash dhe nuk besojnë pavarësisht se prokurorët thonë që ka prova që ai është përpjekur të përmbys rezultatin e zgjedhjeve që i fitoi zoti Biden. Dhe nga ana tjetër njerëzit që besojnë thellësisht që janë kryesisht demokratët që zoti Trump i ka bërë domethënë ka kryer këto vepra penale për cilat ai akuzohet. Sigurisht jemi para një viti zgjedhor dhe si republikanët dhe demokratët do shikojnë se si tërheqin ata të pavarurit pra se këto do të besojnë të pavarurit argumentat e prokurorisë apo pretendimet e kampit zotit Trump. Edhe një pyetje e fundit, Keida, sepse sigurisht ka pak vështirësi, megjithatë shpresoj ta kryejmë deri në fund. Të gjitha këto akuza, pasi gjatë gjithë këtyre muajve kemi përcjell një sër akuzash për çështje të ndryshme ndaj Donald Trump. Sa mund të ndikojnë këto tek zgjedhjet e 2024-s? Është e pashmangshme që ato do të ndikojnë sepse këto dy procese kërshëtohen me nga tjetrën për sa i takon çështjes kohore, për shembull gjykatësia për çështjen e dokumentave të klasifikuar sekrete ka caktuar datën e fillimit të gjyqit në maj të vitit që vjen, që është pikërisht një nga fazat më të rëndësishme të zgjedhjes së kandidatit republikan. Dhe madje sipas ekspertëve edhe vetë gjykatësia e çështjes vetë e kanë parasysh faktin që bëhet fjalë po për një proces të drejtësisë që duhet të jetë i shkëputur nga politika, po është e pashmangshme të shkëputet plotësisht pikërisht sepse kemi të bëjmë me një vit para zgjedhjeve dhe një proces që mund të zgjasi deri në vitin e zgjedhjeve dhe kjo duket edhe nga mënyra se si ndjehen republikanët dhe demokratët zonë. Keida, të falenderoj shumë për gjitha informacionet që na përcollet drejt për drejt nga Washingtoni. Faleminderit. Faleminderit juve.